8 vite kemi humbur, vetëm në hapsirën e Schengenit, 937.000 shqiptar. Në qofë se shtojmë vendet tjera, ne kemi humbur mbi 1 milion shqiptar, rreth 35% të kombit. Kur do njëherë, një komb nuk ka humbur në 8 vite kaq në histori. Ky është pastrim etnik, bi bazë dhe aplikimit nën për nën, por natyrisht në kushtet dhe në kohra tjera të doktrinës së Çubrilloviçit në sensin e krijimit të kushteve të kalkuluara që shqiptarët të largohen nga Shqipëria. Një nga kushtet më themelore është pasiguria e plot, vjen nga lidhja e të mërshme e qeveritarve, e organeve zbatimit ligjit me krimin, me bandat. Mafia këtu është omnipotente.